Dekoruar me ngjyra dhe dritat festive, Elbasani pret me qindra vizitor që u bashkuan vendasve në sheshin pran kalas. Grupi mirënjohur i rockut Tre Muskurtierët dhuroi spektakël mbrëmjen e 30 dhjetorit. Të tjera surpriza janë rezervuar nga bashkia për natën e ndërimit të viteve. Kemi një koncert live, cili do tjetë një koncert i parë këtër shumë rinor, tjetë një mix DJ-sh, dhe më thënë, tjetë shumë DJ-t cili do dalin dhe të performojnë. Sot që është data 30 për i jemi në një koncert me Tre Muskutierët, me tre këngëtarë nderuar që është Aleksander Gjoka, Leton Deda dhe Redon Makashi, por dhe gjatë paradites do kemi cirkun për fëmi, teatr kukullash për fëmi, pra do anisim nga paraditja deri në mbrëmjen deri, pastaj me festivalin e fishek zjarëve. Sa i përket rezervimeve në hotele, Bujtina ka patur një rritje krahasuar me vitin e kaluar. E para është gjinaj, kuptohet për shkak të klimës dhe të natyrës të bukur që ka. Pjesa tjetër pastaj që po zhvillohet është zona e Funarit, pjesa e Labinot Fushës që i themi ne, po edhe qyteti Elbasanit për rreth Kalas i ka shtuar shumë bujtinat dhe hotelet, po dhe këta me djenin që kemi do më thonë janë gjitha plot për natën e ndrimit viteve. Pak të në updatein e fundit kemi diku të 3.000 shtretër të zënë, pra fërsisht pra treqereku i hoteleve në Elbasan është i rezervuar. Ju rastësisht, Gjinari është destinacioni kryesor i turistëve që kanë zgjedhur për të kaluar festat e fund vitit. Ne kemi udhëtuar ditën e sotme në fshatin turistik të Gjinarit në një biznes i cili shërben si bar, restorant dhe hotel. Shumë turistë të cilët vinë dhe vizitojnë fshatin turistik të Gjinarit akomodohen në këto hotele pikërisht në Gjinar. Peisazhet mbreslënës dhe ajri të pastër i shtohet kushina tradicionale dhe mikpritja e vendasve. Festave të krishtlindjeve dhe festave fundvitit, ne jemi të rezervuar. Janë një grup, një shoqëri, familje, janë gjithë dhe i kanë mbyllur të gjitha dhomat. Veç neve ka dhe bujtina tjera që më fjalë deri diku dhe ato besoj se janë të mbushura dhe di që janë të mbushura. Lidendur me pisha, plaje e qelpër edhe në dhjetor e bën Gjinarin një vend ideal për të apasionuarit pas ecjeve në shtigje malore.